është vetë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, që pas takimit me serbët e Kosovës dhe me xhandarët e regjimentit të Kraljevës, regjiment që është lënë aty pikërisht për Kosovën, ka deklaruar se ka marrë vendimin më të vështirë për të vetmin të mundshëm. Në një mise-en-scène teatrale, Vučić ka publikuar një foto në faqen e tij të Instagramit ku shfaqet i qetë, por i tendosur. Kur merr një vendim të rëndësishëm, njeriu gjithmonë ka një paqe të brendshme, se e di që ka ndërmarrë vendimin ndoshta jo më të mirin, por të vetmin të mundshëm. Ne do t'i mbrojmë njerëzit tan atje. Ndërkaq në kazermën e Rashkës, ndërsa Vučić ka bërë revistën e nderit, pjesëtarët e regjimentit të gjendarmërisë, shumica në moshë të madhe, pasi kanë qenë pjesë e operacioneve në Kosovë pas 99-s, kanë kënduar me tonë historike këngën Të nisemi drejt Kosovës. Sot Vučić do të takojë Këshillin e Sigurisë Kombëtare, nga ku do t'i japë NATO-s një ultimatum 24 orësh për të ndërhyrë më pas me forca në Zveçanë e Zubin Potok. Tanjug thekson se ekzistojnë tre plane të posaçme për të ndërhyrë, nëse trupa speciale të Rosut nuk të rriqen nga komunat e veriut. Ndërkaq, siç bën të ditur Sputnik, ushtria ruse transferoi një bateri të sistemit antiraketor Pancir-S në Serbi, e cila do të marrë pjesë në stërvitjet ushtarake ruso-serbe, buroja panslave, sipas dhënësit të Ministrisë Ruse të Mbrojtjes. Siç është specifikuar, Pancir-S do të vendoset në territorin e aeroportit Batajnica dhe do të jetë pjesë e një grupi që angazhohet në manovrat ushtarake. Detyra kryesore e kësaj baterie është në rolin e mbrojtjes aerore dhe të ndërmarrë sigurinë e kësaj baze ajrore gjatë stërvitjeve. Ushtarët rusë dhe serb do të kryejnë detyra luftarake të zbulimit, gjurmimit, klasifikimit dhe shkatrimit të objektivave ajror të një armiku të kushtëzuar, shkruan portali i Kremlinit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.